Jemi live tani, po besoj që po dëgjohemi nëse po përshëndetje mirë mbrëma. Përshëndetje mirë mbrëma. Ishim duke fol për komunën tuaj, po flasim për një prej garave më të ngushta të këtyre zgjedhjeve dhe një prej atyre komunave që do të jetë në fokus padyshim për rundin e dytë. Fillimisht komenti juaj për këtë rezultat edhe për këtë diferencë të ngushtë. Edhe mes të në isha lidhë të kë komenti juaj që është një nga garat në ngushta, nuk është gare ngushta spak. Kemi të bojnë një rritje tjash zakonshme për një kohë ka shkurt dhe me një ramje tjetër që do të të se gara nuk është ngusht, për është garë me një dalim shumë madhë. Me një rritje shumë madhë, me një rënje shumë madhë. Po nëse ledzohen rezultatet, po ka kanë vështrimet të ndryshme si të ledzohen ato. Po po shkojmë kështu pra, nëse po thani që ka dalim të madhë, ku bëhet ai dalim për rundin e dytë? Dalimi është se ne kemi pas një rritje të jashtëzakonshme, kemi pas një përkraje jashtë shumë të madhe qytetare, edhe veç përkraje se ka qenë një entuziazëm që kjo jashton, dhe më thonë, akoma më shumë shijen fitores, ka qenë një entuziazëm i cili vërtet neve në ka dhonë energji të jashtëzakonshme edhe jemi shumë të knaqëm. Ka vinë votat e reja, zotëri Hyseni, për rundë të dytë, nëse i keni pas 5.000 vota ma shumë, se sa që i ka lista e LDK-s për asamble, e para, a mendoni që është sfidë me rujt votën që e keni, e dyta nëse ju duhet votë e re, prej ka vjen ajo? Ne këtë votë e kemi marë për shkak një punës të mirë ekipore që e kemi bo, e falenderojmë shqiptarin dhe në kanë ardhë nga gjithë shtetarët e Lapit dhe Gollakut, dhe nuk është sfidë me rujt. Ne vetëm do të arrisim këtë votë sepse fryma dhe entuziazmi është jashtëzakonshëm dhe ne me programin që ju kemi ofru, me listën e asamblezëve, jam i sigur që qytetarëve që kanë pa edhe reformën, edhe frymën e ri, vizionin e ri dhe kjo edhe na ka sjell këtu ku jemi. Edhe të shumë aty tutje, ke diçka po? Po, në fakt kam diçka për doktorin jashtë zgjedhjeve. Ndeshta ta falenderoj publikisht për profesionalizmin e tij. Para 3 viteve babi im ka ndruar jetën në klinikën e onkologjisë. Unë dhe shtatë bëjë u shprej falemderimet matë për zemërta, për motivimin, për kujdesjen, jo veç në daj prindit tim, po daj gjithë pacientëve që ju konë po, që ju e keni tregu gjatë gjithë kohës. Falemderi shumë, kjo është një pjesës që unë e kam shumë qefë edhe që vërtet nuk në vjen as pak fështirë me kry, si punë, edhe kjo dhe në fundë të drejten është e pjesa e punës tonë me cilën ne jemi edhe të mishrumë shumë. Ju falemderi shumë edhe njërë. Një pytje për doktorin. Dhe më thonë, në këtë garë të fundit, keni dalë me 123 vota më shumë se Zoti Bulliqi. A me ndoni se tash në garën e balotajit do tjetë edhe angazhimi qeveritar ma i madhe dhe kjo mund të përkthehet në vota? E kemi po shpesh kryeministrin Kurtin Podujev, tash edhe me premtime ndryshme, a mund të ketë të rimarin komunën në lëvizjeve të vendosje? Unë po kthehem të një urit bazike, që duhet i këtë se cili në raport me institucion në kryeministrit, e cili është se kryeministri është dhe shteti është për të gjithë, dhe qytetarët Lapian nuk kanë mendoj që nuk duhet trajtohen si qytetarë patriak, edhe pikrisht këtë trajtim që jo ka bo, edhe në ka sjell aty ku jemi, qytetarët duhet trajtohen si qytetarë me pozicion të meritum, dhe kandidat për kryetar komune duhet jenë ata cilë të bojnë diferencen. Pra, shteti ndaj qytetarit Lapian nuk duhet të sillet në selektive. Shteti ndaj qytetarit Lapian duhet të sillet në mënyrë më të mirë dhe atë për atë se si e meriton, dhe kjo është që shteti është i të gjithve, qytetari është i shteti tonë, dhe Gollaku janë pjesë e Kosovës, dhe shteti Kosovës duhet të sillet konform kësaj në raport me ta. Si kandidat për kryetar komune, ne duhet të ofrojmë vizionin tonë. Dhe kjo vizion, mendoj se duhet të jetë për zhvillim, për me qenë në qytetarit, me pas derën e hapur, lidhja me qytetarit dhe institucionit për shtetit lokal duhet të jetë pa barriera, dhe kjo është ajo që neve edhe në bëm potencialisht fitus. Doktor, mos marveshët partijake, ndër partijake në shumë komunat e Kosovës i kanë kushtu kandidatve me që mos të fitojnë pa balotazh. A ka pas përqarje në degën e juaj atje brenda LDK-s dhe a prisnim mbështetje nga parti tjera opozitare për ta fituar këtë betejë? Unë jam i sigur që kemi pas përqarje nga gjitha strukturat e LDK-s dhe vërtet e shfrytëzoj edhe këtë moment i falenderoj për një punë tjerë zakonë. Ah,
LDDK jam Podujev dhe mund të ketë punu mirë, po interneti në Podujev ka të lashe definitivisht. Dhe, si të qofte, falenderojmë kandidat.